Marrëveshja e koalicionit mes tre partive gjermane që do t'i japin jetë krijimit të qeverisë federale, parashikon edhe mbështetjen për integrimin në Bashkimin Evropian të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor. Konkretisht, marrëveshja propozon hapjen e kapitullit të parë të negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, liberalizimin e vizave për Kosovën dhe vazhdimin e negociatave me Malin e Zi dhe Serbinë. Ne mbështesim integrimin evropian të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe në këtë aspekt përmbushjen e reformave të nevojshme për plotësimin e kritereve të Kopenhagenit, thuhet në dokumentin e siguruar nga Agjencia e Lajmeve European Western Balkans. Dialogu Prishtinë-Beograd ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian mbetet gjithashtu prioritet, bashkë me përpjekjet për të ruajtur një proces afatgjatë paqeje në Bosnjë dhe Hercegovinë përmes mbrojtjes së integritetit territorial dhe reduktimit të ndasive etnike. Në dokument thuhet më tej se paralelisht me negociatat e antarësimit, Bashkimi Evropian duhet të përmirësojë kapacitetet e tij për pranimin e vendeve të reja anëtare. Të mërkurën socialdemokratët të gjelbrit dhe demokratët e lirë prezantuan para mbështetësve marrëveshjen e koalicionit që e bën Olaf Scholz kancelar të Gjermanisë. Ndërkohë, Ministria e Punëve të Jashtme, që përfshin edhe agjendën e çështjeve europiane, u shkon të gjelbërve.